Vendosja në përgjim e numrit të telefonit të përdorur nga Odhise Andrea, bashkëshorti gjyqtares së gjykatës lartë Majlinda Andrea, zbuloi aferën korruptive në drejtësi, ku në këmbim të 50.000 euro gjykata e lartë dha vendim në favor të Eleni Linos dhe Petraq Dashit. Sipas vendimit të dhënë nga kolegji penal i gjykatës së lartë, siguruar nga Report TV, rezulton se fillimisht është përgjuar Ilia Cabiri nga Saranda, I cili sipas rrethanave të përshkruara në vendim fliste me Petraq Dashin nga Fieri, e më pas në bisedë është përfshirë dhe Odhise Andrea. Sapo hetuesit kanë marrë miratimin e gjykatës, kanë vënë në përgjim dhe survejim Odhise Andrean sot në Arati dhe kanë arritur të faktojnë aferën korruptive deri në dorëzimin e lekëve në një lokal në Tiranë, pranë zonës së njohur si Garda e Republikës. Fillimisht këtë rast e ka hetuar Prokuroria e Krimeve të Rënda, por në 14 korrik të 2016-s, sapo është vërtetuar përfshirja bashkëshortit të gjyqtares dhe ndikimi këtij të fundit tek antarja e trupit gjykues, krimet e rënda kanë shpallur mos kompetencë duke e drejtuar gjykatës së lartë. Ky vendim është marrë për faktin se tagrin kur përfshihet një gjykatës i lartë në një vepër penale, e ka gjykata e lartë për të shprehur me vendim dhe prokuroria e përgjithshme, pasi nëse hetimet do të ishin ndjekur prej prokurisë së krimeve të rënda, do të shpalleshin të pavlefshme dhe ndaj zonjës Andrea s'do të kishte asnjë mas. Aktualisht, gjyqtari Andrea është me masë sigurie personale pezullim nga detyra deri në përfundim të hetimeve, ndërsa burri i saj, Odhise Andrea, është në Arati. Ndalur tek përfshirja Ilia Cabirit, pesë antarët e kolegjit penal, Guzim Zenelaj, Tom Ndreca, Andi Çeliku, Edmond Islamaj, me relator kreun e kësaj gjykate, Gjezair Zaganjori, shprehen se ai duhet të qëndrojë në burg, pasi ka rrezik të largohet jashtë vendit dhe të prish provat materiale, apo të ndikoj në hetimet e prokurorisë.